Në minutat e fundit, se nuk mund të mos të pyes për atë që po ndodh me reformën administrative territoriale, ne kemi patur mundësi të flasim edhe më gjatë në të shkuarën, si po shkon sipas jush puna e komisionit që ka filluar edhe dëgjesat në të 12 qarqet e vendit, kanë bërë vërtet përparim? Ne kemi qenë bashkë, besoj në fillim vitit, diçka e tillë, mos gaboj. Kur ishte kriza atëherë, nuk ishte filluar nga puna komisioni? Vonoi dhe pas intervistës që kemi pasur bashkë, vonesa e fillimit komisionit, për unë vazhdoj mendoj që ka qenë e parësyeshme, por gjithsesi e rëndësishme është që tashmë ka filluar procesi. Kanë filluar seancat dëgjimore në territor, kanë filluar seancat dëgjimore në komision. Unë besoj që ky është një proces i cili duhet të jetë gjithë përfshirës, siç ka qenë. Është një proces gjithë përfshirës i mbështetur nga disa partnerë që ne kemi për sa i përket reformave në pushtetin lokal, dhe besoj që tashmë në fazën ku komisioni duhet përmbylli këtë që ka ndodhur me dëgjesat publike. Sot ishin në Kukës, mos gaboj unë? Po, pothuajse janë 2 ose 3 dëgjesa në javë, kështu që po, sot duhet të kenë qenë në qarkun e Kukësit. Ka ngelur shumë pak qarqe, në fakt, dhe besoj që duhet përmbyllur brenda le të themi javës parë qershore. Kur pritet të kalojë për votim me parashikimet tuaja? Ajo çfarë në fakt nuk është parashikimi, por është çështje deri diku regulative, nëse mund ta përkufizoj kështu, që nëse do të ketë propozime nga komisioni që do të prekit deri diku në cilën do formë hartën territoriale, duhet kaloj patjetër deri në seancën e fundit të korrikut. Sepse më pas nuk mundet, sepse duhet marrim konsiderat afatin kohor të zgjedhjeve të ardhshme në njësitë e qeverisë vendore që do bie të jenë maj të vitit 2027. Se në kuadër edhe të rrugtimit ton tashmë me çështjen e kapitujve në Bashkimin Evropian, fqinjet do të na kushtozojnë, siç edhe ju i keni dëgjuar, me çështjen e minoriteteve, ne kemi disa bashkime minoritare, ato do të preken me hartën e re, apo nuk i keni hyrë këtyre kalkulimeve? Në këtë fazë ne jemi në këtë moment jemi në një moment që jemi duke diskutuar gjerësisht. Nuk ka qenë ky një nga shqetësimet kryesore, që të jemi sinqert, por patjetër ne e njohim sensitivitetin që ka në zonat caktuara nga minoritetet. Ajo është reflektuar edhe në reformën e fundit, dhe unë besoj që absolutisht këto sensitivitete janë prezente dhe ne patjetër duhet i kemi në konsiderat. Kjo është e padiskutueshme. Zoti Demo, unë falenderoj shumë që ishit me mua në studio, edhe punë të mbarë se festa mbaron shpejt sot, kështu që detyrat kryesore ju si qeveri keni nga nesër. Këtu ke absolutisht drejt, dhe unë prandaj i nënvizoj shumë faktin që ky është një proces që kërkon angazhim të përditshëm. Nuk është se bëhet me faza, apo me narrativ, apo me diskutime publike. Dhe unë do doja të falenderoj në fakt të gjithë skuadrën e negociatorëve, të gjithë ata në punë civil, gjithë ata ekspertë të cilët janë përfshirë në këtë proces, dhe në fakt rezultati që ne kemi sot është dhe fal punës së jashtëzakonshme që ka patjetër administrata publike shqiptare. Faleminderit që ishit me mua në studio, besoj do të kemi mundësi të takohemi sërish më shpesh me gjitha zhvillimet territoriale edhe në kuadër të me shumë kënaqësi si gjithmonë. Të falenderoj.